Damian, dil e bëj be këtu që s'ke qenë në. Dil bëj be, dil betohu këtu, betohu që nuk ke qenë në Aruba. Dil këti, kurse për sa i përket asaj, të garantoj që gjithçka është trillim dhe vetëm trillim. Fatmirësisht dosjen e ka në dorë një armik i imi, që quhet Troplini, Altin Troplini, Altin Gjoka. Ai e ka dosjen. Dhe ai mezi do priste të shihte, kurse ty të fsheh ai. Olsi Ramën e fsheh ai. Engjëll Agaçin e fsheh ai. Nuk e fsheh për ty. Nuk e fsheh për Engjëllin. E fsheh për Edi Ramën. E fsheh. Tani, në qoftë se ti thua nuk kam qenë, dil bëj be këtu, në Bibël, betohu, vëne këtu Biblën, edhe je laju para shqiptarëve. Bëj be. Po nuk bën dot be. Jo, nuk bën dot. Dil provoje. Hajde provoje. Kurse unë nuk unë thuaj kërko t'i publikojnë. Kërko atij t'i publikojnë për të vërtetuar që nuk je ti. Kërkoni, kërkoni t'i publikojnë, s'kërkoni dot. S'u len Edi Rama, s'u lejon Edi Rama, ata hapin llafet. Për ty, llafet janë të tyre. Kërko t'i publikojnë. Këtë të them, më tha, po jo. Po që. Faleminderit. Uluni, zoti Berisha. Mbaroi koha. Vijojmë me kërkesat për procedurë. Zoti Redi Muçi. Me listë. Me listë. Kush? Asnjëherë s'e ka marrë. S'e ka marrë askush. Askush. Si? E di, po. Me listë, sipas procedurës. Zoti. Jo, nuk do ta marrësh kur.